Veçdej shta me diskutu pak ushjellsi Mitrovicës ka probleme serioze me edhe me inkasim, sidomos me pjesë nga pjesa e veriut të Mitrovicës. Dhe si rezultat nga mungesa e inkasimit ka në vazhdimsi vonesa me pagesat e obligimeve që i ka si ndaj Iberlepencit me furnizim muaj me shumicë, si ndaj Kecit në këtë rast për energji për pompa. Borxhet akumulune janë jashtëzakonisht të mëdha që e vështirësojnë operimin sepse në bazat të rregull të mos themi mujor përfundon tek përmbarusi, ku vetëm në vitet e fundit diku rreth 200.000 euro tarifa përmbarusi kanë mbledh për shkak të bllokimit të llogarive që kanë bërë, sidomos nga Iberlepencit tek ujësjellësi i Mitrovicës. Dhe kjo përkryen në vazhdimësi vështirësi dhe në vazhdimësi po jemi në telashe ku po ka mandej, ku po marrin masa për shembull Kecë si javën e kalune e ka ndalë pompat që ka ndalë edhe furnizimin muaj në veri dhe si rezultat për duhet mandem me marë në vazhdimësi për mi arnu pak situatën apo me gjithë një zgjidhje të përkohshme.